Përshëndetje të gjithëve. Një bukmistri me preshullinj dhe shëllir djathi do përgatisim ditën e sotme. Gjithmonë mundohem të sjell tek ju receta të thjeshta dhe të realizueshme për të gjithë. Edhe kjo recetë e bukës është tepër e shijshme dhe e shëndetshme. Pa humbur kohë, filloj menjëherë me përgatitjen. Në fillim do merremi me përgatitjen e preshit dhe më pas me brumin e bukës. Kam 3 presh. I ndajmë në 4 pjesë dhe i presim në pjesë të vogla. E vendosim në një tikan të thellë, duke i shtuar pak kryp, diku te 50 ml vaj ulliri. Do t'i vendosim kapakun dhe do t'i bëjmë një kaurdisje të plot. Derisa preshi të filloj të marri në gjyrë. Preshi është kaurdisur atje ku duhet. Është momenti për të bërë gati edhe ullinjët. Shikoni këtu kam ullinj, do marrim disa kokra ulliri, do t'i largojmë për thamën dhe do t'i presim në pjesë të vogla. Edhe ullinjët i kemi gati, merremi me përgatitjen e brumit të bukës. Shtojmë në një tas 3 gota me miell misri, 3 luk të plota me miell gruri, miell të zakonshëm, një majluk e sodë buke. I bëjmë një përzierje të gjithë përbërësve të thatë dhe më pas do shtojmë një gotë me shëllir djathi dhe 2 gota me ujë. Të formohet një brum i butë. Është një brum që nuk ka nevojë të ngjishet me duar, por thjesht me një luk i bëjmë një përzierje. Brumi tashmë është gati, bashkojmë me brumin edhe ullinjët, pa dyshim edhe preshin e kaurdisur. Një përzierje të mirë. Dhe brumi në 5 minuta e kemi gati. Do e pjekim në një tavë balte, të cilës unë do t'i shtroj edhe letër fure. Buka e misrit ka tendencë gjithmonë të thyet kur del nga tava, përsa letra e nxjerr shumë mirë. E nivelojmë sipër brumin, duke i shtuar farat që ju dëshironi. Unë do t'i shtoj fara lule dielli. Direkt në një furë të parangrohur në 200 grad, për 30 minuta do ja bëjmë pjekjen kësaj buke. Është një bukë e thjeshtë në përgatitje, por shumë e shijshme dhe në këto ditë të ftohta dimri shijon shumë. I ngjeshim pak farat dhe është gati për në pjekje. Ja dhe gjendja e bukës së sa po pjekur, ku ndërmon aromë shumë e mirë, e largojmë nga tepsia duke ndihmuar vetëm në dy anë me thik. I largojmë edhe letrën e furës. Dhe buka është gati. Edhe ajo që ka filluar të shijojë nga pak edhe ushqimet tona. Presim një pjesë për të parë edhe brenda bukën. Është kaq e mirë dhe shijon shumë kjo bukë misri. Të dashur miq, ashtu sikurse e thash edhe në fillim të videos, përpiqem të sjell receta të realizueshme nga të gjithë ju. Ju falenderoj që më ndiqni.